Atë shtëpinë që kishim planifikuar para pandemisë, do ta blejmë apo jo? Është ky momenti, është ky rasti për ta bërë investimin e shumë pritur? A është ky vendi një herë për investimin? Ajo është tjetër mesele. Ne flasim me një ekspert çështjes, është një realtor, zonjën e zotrin mirpresim në studio. Eglend Bici, përshëndetje. Hey, super mëngjesi. Mirë mëngjesi Eglend, kënaqësi që të rishoh sërish nga kabina jote e makinës. Eglend, një pyetje nga kuriozitetit popullor, lutem. Ti banon aty se vetëm aty ti kemi të gjitha vitë? Jo, po ta dija që do vazhdonte deri në orën 8:20, do kisha shkuar ke zyra, po më tha në orën 8 mua. Jan ato pasiguritë direktes. Eglend, që të vim në thelbin e çështjes. Është ky momenti që atë shtëpinë e planifikuar ta blejmë apo jo? Apo duhet presim? Po afrohet momenti, ende jo, por duhet bëheni gati. Pra unë mendoj që ende në Shqipëri nuk ka ardhur kriza, ose mësa kriza që lidhet me pasurit e faluarit me të paktën. Personalisht mendoj që do kemi një shkunde, një tundje nga shtatori, sepse këtu çdo gjë fillon pak me vonesë. Po ndërkohë që unë këtë lidh me shumë gjëra që po ndodhin dhe kanë ndodhur. Po. Jo, ndërkohë që thoni që ende nuk ka ardhur kriza, aktualisht shitblerja është në vazhdon të jetë e konsiderueshme? Domethënë tregu po funksionon dhe pritet një krizë? Si është aktualisht gjendja? Jo. Tregu pothuajse ka ndaluar, pra është proces mbijetese, por çdo gjë ne në Shqipëri e marrim pak me vonesë. Pra shitësit ende nuk kuptojnë që realisht është një moment shumë i vështirë. Blerësit janë stepur për arsye të gjithçka që po ndodh në rajon, në treg, tek ne e tjerë. Dhe është, pra ende nuk kemi lëvizje kush e di se çfarë të çmimeve. Pra ende jemi në ato çmime që ishim para pandemisë. Dëgjoj, Eglend, kam nevojë për të bërë një pyetje në fakt që është kurioziteti i kronikës së Zez. Duke përfituar nga amnistia fiskale që qeveria Rama parashikoi, duke përfituar nga kozgjatja e bllokimit total, duke përfituar nga çmenduria që ditë dielli nuk do lejon makinat, pra njerëzit nuk do kenë mundësi të shkojnë në fundjavë dhe të kthehen normalisht. A ke vënë re një rritje të se kush ka pasur likuiditet të madh në dispozicion këtë kohë? Sigurisht një farë buxheti kriminal me lekë jo shumë të qarta. A ka pasur një interesim nga këta lloj individësh dhe personash për blerje cash të bizneseve apo të pronave të patundshme apo të apartamenteve në mas, apo nuk e ke vënë re apo s'ka ndodhur? Unë nuk besoj që këta kanë nevojë të shkojnë në një zyrë real estate për bërë, nëse kanë për të bërë punë, pasi kanë kontaktet në nivele shumë të larta. Kështu që nuk besoj që është kjo arsyeja, por meqenëse përmendë ligjin, pra unë kisha menduar se çfarë gjëra duhet bëhen aktualisht që të mos ndihet kjo kriza në vijimësi, në vazhdimësi, dhe ligji do ishte një nga ato. Sot që ne flasim, unë vërej që nuk ka kesh në treg, nuk ka kesh nga njerëzit, por nuk ka kesh as nga shteti, nga qeveria. Çka do thotë, është nevojë të induktohet para kesh në treg, madje ka rreth 2 muaj, pra po them unë rreth 2 javë, 3 javë mbasi filloi pandemia, që dhe bankat, shumica e bankave në nivelin 2 i kanë shtrënguar maksimalisht kriteret për të marrë kredi për shtëpi. Kur them maksimalisht, nuk është normal. Është e kuptueshme në kushtet e pandemisë, domethënë. Ka pasur se pamundur kreditohet. Urdhra? Është e kuptueshme, besoj, në kushtet e pandemisë, të shtrëngimit, të mbylljes, ndoshta tani pritet një lloj lirimi dhe një lloj ndryshimi me hapjen? Apo mendoni që kjo tendencë do zgjas? Nuk e di, për mua kjo është gabim, totalisht gabim, si nga ana e institucioneve shtetërore, po dhe nga ana e institucioneve financiare. Pra, ti mund ta pengosh ose mund ta lësh pak në hold pjesën e kreditimit për biznesin, por jo për blerjen e apartamenteve, pasi historia ka treguar që shqiptarët ku dëgjojnë, i gjejnë parat nga ku do dhe paguajnë kësin e kredis, sepse kanë pronë e tyre kanë të shenjtë. Dhe po kjo ka bërë që ekonomia të ndalet. Pra, dhe kur flasim për real estate-in, flasim për pjesën ndërmuese të GDP-së kombëtare. Ne jemi një shtet që nuk prodhojmë gjë, ose prodhojmë shumë pak gjëra, madje dhe ato që prodhojmë i prodhojmë përsëri për një prodhues tjetër. Pra nuk është se bëjmë prodhimin nga fillimi deri në fund fare. Dhe pasuritë e palueshme, pra pronat. Po? Jo, të lutem, vazhdo, përfundojnë.
Pasurit e palushme nga pronat? Pronat janë ato që realisht janë GDP-a, pjesa më e madhe e GDP-së kombëtare të Shqipërisë. Dhe aty qarkullohet shumica e parave të prodhimit, po themi, si realisht është prodhim. Nga hiçi bëhet një apartament, nga hiçi bëhet një magazin, nga hiçi bëhet një kompleks biznesi e tjerë. Flasim pak për çmimet e Glend. Në këtë periudhë, si kanë qënë shmimet e, do, e ke, nuk është se ka pasur në një lëvizje, po të themi tani nga fundi, kur ka filluar dhe hapja, shmimet e qirave dhe shmimet e apartamenteve, ka në një ndryshim, ka në një luhatje, ullje, ngritje dhe në këndvështrimin afat shkurtër, si pritet të shkojnë ato? Ajo që ka ndryshuar dhe do ndryshoj edhe më tej në vijimësi është pjesa e ambjenteve komerciale, pra qoftë dyqanet, qoftë zyrat. Është ulur kërkesa për dyqane dhe për zyra, madje janë liruar shumë ambjente, dyqane dhe zyra dhe do lirohen edhe të tjerë. Vetëm dje unë kam patur të paktën 6 telefonata nga miqtë e mi që kanë ambjente, zyra dhe dyqane të dhëna me qira, dhe qira marsit i kanë lajmuar që do i lënë nga fundi qershorit, dikush do i lënë nga fundi gushtit. Pra, kemi një stepje të biznesit, dhe biznesi e ndjen më kollaj, se biznesi në qose nuk gjeneron, merë vendimin e ashpërt, keq dhe thot që dan, nuk dua të vazhdoj më. Ndërsa, për apartamentet, ende nuk ka, okej, ka një tendencë që do ketë moment që klientët shitësit janë të gatshëm negociojnë për ulje, por ende jo, sepse njerëzit fillojnë dhe presin dhe ndjenë që gjërat po rregullohen. Në qofë se keni vënë re, në më dhe në qofë se pa tjetë që e dini dhe keni dëgjuar, në Amerikë janë 38 milion persona pa punë aktualisht. Në qofë se flasim për dhe për botën perëndimore, u detyruan të hapin plazhet dhe të hapin tregun apo lokalet, apo restorante, sepse ekonomia po shkonte për tokë. Dhe shumica e vendeve mbahen nga turizmi. Nëse ne kthehemi ke turizmi ynë është i vdekur dhe pjesa më e madhe e parave gjatë periudhës maj, qershor, korrik, gusht dhe shtatori në ekonominë shqiptare vjen nga turizmi, i cili sot jo vetëm që është duke marr asgjë, por gjasat janë që ka për të marr shumë pak, nëse ka për të marr diçka gjatë 3 ose 4 muajve ndihmë. E qartë, do të thotë do të jetë një stinë në mbijetese kjo që kemi përpara. Ndërsa ata, dakord, të pyetëm për ata që duan blejnë apo të investojnë, ata që kanë aktualisht dhe që ndoshta duan të shesin, a është ky momenti më i mirë sa më shpejt për të hequr qafën në e pronën gjë, një përgjigje të shkurtër thotëm se duhet të kalojmë në një çështje tjetër dhe të kërkojmë dijes për këtë. Në qoftë se duan ta shesin shumë shpejt është momenti më i mirë, se unë mendoj që fundi gushtit, gushti, shtatori, tetori ka për të patur ulje më të mëdha. Faleminderit shumë Glend.